Afrimi i tij nëse ftohtë shoqërohet me uljen e ndjeshme të temperaturave duke krijuar nevojën e ngrojes në ambiente të mbyllura. Një nga format më të preferuara nga qytetarët, edhe si pasojë kostos së ulët, janë bombolat e gazit. Por, duke krijuar një problematik për konsumatorët, pasi nuk janë të panjohura incidentet që kanë ndodhur nga shpërthimi. Vladimir Zhupa, shefi sektorit të ndërhyrjes pranë shërbimit gaziarit dhe shpëtimit Durrës, thotë se 70% e rasteve të ndërhyrjeve në dimër kanë pasur të bëjnë me këtë fenomen, duke kërkuar nga konsumatorët të jenë të kujdesshëm në përdorimin e tyre dhe t'i drejtohen pikave të autorizuara. Vetë problematikën që sjellin ulja temperaturave të motit dhe referuar dhe eksperiencës nga vitet e kaluara për shërbim në mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit të bashkisë, del detyr intensifikimi i masave, sidomos në përshajt akon përdorimit nga përdorusit privat, qoftë dhe nga operatorët e ngrohtës elektrik, po sidomos bombleve të gazit, që do më thë referuar gjithë viteve të kaluar, kem patur shumë problematik në përgjithësi gjatë gjithë dimrit, 70% e ndërhyrjeve janë vetëm për këto situatat që sjellin bomblat, sidomos bomblat 5 litroshe që janë për destinacion kampingje dhe ato përdoren për familje dhe kanë probabilitet të madhë të shfaqjes të zjarit dhe kthehen objekt zjari, dëmtojnë jetën, pronën. Dua të theksoj, do më thënë kuadrin e këtij sensibilizimi, që përdorusit familjar dhe operatorët të pajisin me bombla tek subjektet e licencuara dhe ata, do më thënë, distributorët e tyre për këtë problem, aty të marrin bomblën e kolauduar, bomblën me kujtes, bomblën me informacionin për katës, për masat parandaluse, për afatet e kolaudimit dhe për gjithçka. Jo bombla në subjektet të palicencuar që institucioni prefektit me tax force në vit për vit, bashkia dhe shërbimi jonë me sektorin e parandalimit kanë bërë punë të madhe për heqje nga tregu të këtyre subjekteve që tregtojnë mënyrë të paligjshme. Do të thonë, të gjithë operatorët, qoftë përdorusit privat dhe operatorët, do të thonë, këta familjar të pajisen me këto bombla që të kenë, do të thonë, sigurinë e tyre. Nga ana tjetër, ai siguron qytetarët që punonjësit operacional të shërbimit nga zjarri dhe shpëtimit Durrës do të jenë në shërbim të konsumatorëve. Në vlerësim të gjithë situatave, në pritje, shërbimi jonë është pranë qytetarëve, është bashkëpunues në kuadrin e rritjes së sigurisë publike për të garantuar një ambient sa më të sigurt dhe të mbrojtur për gjithë komunitetin. Ndërkohë, kjo periudhë ka rritur ndjeshëm nevojën për përdorimin e bombolave të oksigjenit si pasojë përhapjes së COVID-19, duke bërë që këto pajisje të shndrohen në një rrezik serioz për jetën e qytetarëve nëse nuk përdoren nga specialistët. Në lidhje me këtë problem, shefi i sektorit të ndërhyrjes Zhupa këshillon përdoruesit të jenë të kujdesshëm dhe në rastet të shpërthimit të bombolave të telefonojnë numrin 128. Atje ku i kanë marrë, të referohen gjithë masave që i kanë rekomenduar, se ne nuk pretendojmë kur që një oksigjenist, do më thënë që të vjenë në kurje, se në qofë se të shia të meren mas të gjërë, pa rekomendimet e oksigjenistit që është në spital, a i, do më thënë, nuk dita ta gradoj dhe të ashtu, ne nuk mund të flasim për këtë. Aktualisht kemë paturë masa, por në qofë se kjo është për të ndaluar që në atje ku dalin, që a i ta përdori me ekspertin, me specialistin për katës. Që dhe ditu referohet qëfar mund të ndodhin, dhe më thënë. Se në që se flasim për bomblat e gazit, flasim për që si të mbylli rjedhjet, si të ditë të ashtu një, të parandaloj një zjarë të mundshëm, dhe më thënë, ose të njoftojnë 128-ën, kur ambientin mbarset me në bomblat e oksigenit, mos të hapi dyrët kryo e aerosjet, mos ndezi çakmakun, mos ndezi dritën, mos ndezi celularin, se kthehet në eksplozion, dhe gjitha. Dhe të njoftojnë 128-ën, dhe më thënë.